Një 58 vjeqar u arestua në flagrans nga policia e shkodrës pas ju shtron të veprim tarin të vëndjës së basteve sportive në lokalin e ti, si rezultati kontroleve të kryera nga shërbimet e komisariatit të shkodrës dhe në zbatim të planit të masave, mbi operacionin i ligjit për evidentimin dhe goditjen e veprim të kundër në fushën e lojrave të fatit, është goditur një rast në këtë fushë në një lokal. Në vijim të veprimeve procedurale u arestua në flagrans shteta si Zamir K, 58 vjeq, pasi kishtë për shtatur lokalin e ti për ushtrim të palit të lojrave të fatit bas të sportive, thuet në njëftimin e policis. Në cilësin e provës materiale u sekuestrua një celular që përdori për këtë veprimtari, materialet i kaluan prokuroris për veprimet të mëtejshme.